Dy persona të dyshuar si përkras autorëve të vrasjes së 32-vjeçarit Albi Bashaliu, ngjarje ndodhur mëngjesin e 27 dhjetorit, u vunë në prangat e policisë Elbasanit. Veiz Bashaliu dhe Mikel Xhaja u arrestuan nga policia pasi akuzohen se kryen veprime aktive për të fshehur rrethanat e ngjarjes. 41-vjeçari Veiz Bashaliu rezulton të jetë djali i xhaxhait të viktimës, ndërsa 30-vjeçari Mikel Xhaja Fqinji, të dy banues të fshatit Gjoçaj të Peqinit, në bashkëpunim me njëri tjetrin ata penguan aktivisht organet e policisë për të informuar për ngjarjen, rrethanat si ndodhi dhe motivin. Mëngjesin e 27 dhjetorit atentatorët i zumprit Albi Bashaliut e zbritën nga makina tip Volkswagen me të cilën ai lëviste dhe e qelluan për vdekje me armë zjarri. Më pas ata hipën sërish në mjetin e tyre për t'u larguar, por makina nuk u ndez. Në këto kushte të detyruar për ta lënë mjetin në vendin e krimit, duke menduar të largohen prej aty sa më shpejt, autorët i vunë flakën asaj për të fshehur gjurmët dhe u larguan nga vendngjarja me mjetin e viktimës, i cili u gjeti djegur një ditë më pas në aksin rrugor Gozvi Bashtov në Rogozhin. Policia ende nuk i ka identifikuar autorët e krimit dhe vijon ende hetimet për të arritur në gjurmët e tyre. Hakmarrja mbetet pista kryesore e hetimeve pasi vllai Albi Bashaliu të shi dënuar për një vrasje të ndodhur në qershor të këtij viti.